Jo, nuk është aq e thjeshtë. Shikoni, po, nga në shikim të parë duket ashtu, por mos harrojmë që Kosova është shtet shqiptar. Pra, në praktikisht është shtet shqiptar, me ligje është shtet multietnik, por në gjithë ato shumica popullatës është shqiptolese dhe ky është një argument që askush nuk mund ta mohoj, por që kjo ka qenë kompromisi që Kosova të pavarësohet dhe të pranohet nga shumica e komunitetit botëror. Pra, gjithmonë në bashkëpunim, Kosova ka arritur që ta shpallë edhe pavarësinë. Po e kthejmë prak fotografinë më ndryshe. A kishë mundur Kosova ta shpallë pavarësinë, pandimin e shteteve perëndimore? Kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Sigurisht që jo. Prandaj politika globale nuk shkon me bardhëzi, nuk shkon me emocione, shkon me një racionalitet. Shikoni, Kosova është dashur që ta bëjë një propozim. Aja së të propozim nuk kemi bërë. Kjo është një, ndoshta një problem, sepse mund të jetë një propozim që të eliminohet elementi sërb, po të avancohen drejta ndoshta dhe më shumë, mund të thuhet asociacioni i komuniteteve jo shumicë. Pra, ku të gjitha komunitetet mund të formojnë një asociacion të përbashkët, duke filluar nga sërbët dhe të tjerët. Dhe kjo do të ishte ndoshta një kreativitet që kanë kërkuar shërbat, por ne nuk kemi arritur që të lëvizim nga pika A në pikën B. Dhe duhet kuptuar që Kosovën ende nuk e njohin 5 vendet të bashkimit evropian. Kjo është një handicap krejt tjetër, të për të cilën SBA duhet të kenë një, po themi, një adut të fort në dorë që të lobojnë për Kosovën, dhe duke llogaritur që kemi një konflikt ndërkombëtar, sepse lufta në Ukrainë nuk është konflikt mes dy shteteve, po është konflikt mes Rusisë dhe botës perëndimore realisht, për shkak se në fond të tërthart i gjithë perëndimi është i kyçur në atë luftë, për shkak të dhënjes së ndihmës ushtarake dhe ekonomike për Ukrainën. Dhe duke ditur se edhe lindja e mesme mund është një fuqi baruti, imagjinoni nëse do të kemi dy konflikte në të njëjtën kohë, kush ka kohë të merret me çështjen e Kosovës. Serbia është e kërcënuar me sankcione nga bota perëndimore, por problemi që bota perëndimore nuk i ka bërë publike këtë çështje. Dhe Serbia është detyruar që të pranoj shumë gjëra gradualisht dhe sa djenë të njohja e Kosovës, sepse njohja e Kosovës nga Serbia nuk ka shpëtim, ajo vetëm do të merë pa ko, por shpëtim nuk ka, nuk besoj.